për të qenë vlorë, për të takuar me drejtues, me këshilltarë të Partisë Lirisë në Këshillin e Bashkisë të Vlorës, me përfaqësues të lëvizjes sinore për integrim, me delegat të Komendës Kombëtare, pikërisht pak ditë përpara hapjes saj, 27 prill, ora 10 në Pallatin e Kongresave, dhe njëkohësisht për të ndarë besimin ton se aty do të hidhen themele shumë të forta për një parti të lirisë, e cila të jetë garante për lirinë e gjithë shqiptarëve, duke miratuar një program të shkëlqyer konkret ato të 5 prioriteteve madhore që bëjnë të mundur që Shqipëria të ketë 4 milion shqiptar plus shumë shpejt. Po, këtë me të një sot të Vlorës, si është partia e Lirisë, sa e fort është në qytetin e Vlorës dhe këshilltarët bashkiak në këshillin bashkiak Do të vim përsëri për të folur për çështje më specifike të Vlorës. Ditën e shtunë jemi për një çështje madhore. Jemi për lirinë e gjithë shqiptarëve. Dhe me këtë rast duhet t'ju siguroj se ajo që është sankcionuar në Kushtetutën e Republikës së Kipris, se sovraniteti në këtë vend i përket popullit, do të realizohet shumë shpejt, edhe në ndecja 105 do të kthehet në bazë dhe Sazani në jetë tjetëve do tjetë atje ku është. cilat do të ndisën nga vendimet e konventës. Vendimet do t'i ndiqni live, nuk do të ketë një sekondë ndërprerje në komunikimin me gjithë antarët e simpatizantët tanë që do t'a ndjekin, me gjithë shqiptarë që do t'i kenë sytë, dhe i kanë sytë tashmë të kjo konvent, dhe vendimi kryesor është Partia e Lirisë do t'jetë një model i demokracisë së brendshme dhe njëkohësisht edhe një model i meritokracisë dhe nesër garante se kjo gjë do ndodhi edhe në gjithë administratën shtetërore dhe qeverisë në mënyrë që ne të realizojmë ato objektiva të cilat bëjnë të mundur që në një mandat të qeverisës, niveli i pensioneve në vendin tonë të jetë mbi mesatarën e rajonit, e jo të jetë si sot, ku niveli i pensioneve në Shqipëri është sa gjysma e atyre në Kosovë. Dhe vetëm kaq, por njëkohësisht Shqipëria të bëhet një fuqi eksportuese dhe njëkohësisht investimi në arsim, në kapitalin njerëzor do të jetë prioriteti më madhor, duke realizuar një investim të jashtëzakonshëm përmes buxhetit të shtetit, i cili do të jetë pak të dyherë mbi atë që është sot, pikërisht aq sa ishte premtimi i pambajtur kur i rilindjes 5% të GDP-s. Do të vetë të fillojmë nga rasti, nisim se kemi këtu të pyesim një koment mbi atë se çfarë ka qenë ngjarja e 3 ditëve të fundit dhe ka të bëjë me një material të publikuar nga media italiane RAI. Dini se jeni njohur me lajmet që kanë qarkulluar, ai sa kanë qarkulluar në Shqipëri. Si e shikoni? Të gjithë Jemi publikimet këtu në vendin ku fikesh një radarët, apo jo? Që të kalonin në hambarët me kanabis edhe me drogë. Edhe ajo që Rai ka treguar nuk është asgjë tjetër vetëm një episod i vogël i dominimit marrëdhënieve italo-shqiptare nga krimi organizuar dhe kriminaliteti, i cili për fat keq ka shfrytzuar zyrtar të lartë korruptuar të dy vendeve, siç ishte rasti i generalisit apo jo, edhe i generalit sekretar, pra i sekretarit general të kryeministrisë Angjëll Agacit, i cili praktikisht është edhe shefi i Edi Ramës edhe është përgjegjësi kryesor ligjor për të gjitha aktet për incineratorët, për të gjitha PPP, për gjitha aktet korruptive, dhe ju nëse e keni vënë re, Edi Rama nuk harxhoi asnjë sekond të mbronte vëllain e tij të akuzuar, por mbrojti si asnjëherë tjetër dhe askënd në botë shefin e tij generalin sekretar, pra sekretarin general të kryeministrisë Agacin ose Don Agacin, si thotë doktori jonë i madh. Cilë janë pëtë një atë i radhës?
Në ndecja 105 do të kthehet në bazë. Këtë mund të apremtoj në Vlorë. Sovraniteti i përket popullit dhe do t'i kthehet aty shumë shpejt. Sazani do të jetë aty ku ka qenë jetë e mot. Faleminderit. Po. Është një klub sportiv, e gati për garën. Kemi të gjithë mandat që kemi prodhuar. Po. Jemi këtu në një vend të bekuar. Jemi në një vend të bekuar, stëvitjen kemi bërë mëngjes, do bëjmë stëvitje prapë. Shumë shpejt, besoj javës tjetër do të ngjitemi në majën më të bukur të botë, në botë, siç më kanë thënë, që është Maja Çikës. Edhe ju ftoj edhe juve që ta monitoroni këtë ngjitje, edhe për ata të cilët do ta kenë të vështirë që ta përballojnë deri në fund, besoj do të kemi edhe mushka me vete, por unë jam i sigurt që do të mbrinë destinacion shumë shpejt dhe ndër të parët. Takimet me bazën, ratë në takimet me bazën e për çarçën vete, i kemi nisur vetëm ju apo nga ana tjetër edhe zonja kryeminist. Ne jemi duke e koordinuar punën me bazën. Ne po koordinojmë të gjithë anëtarët e kryesisë, të gjithë anëtarët e komitetit drejtues që janë opozit me rilindjen, tashmë janë duke rritur intensitetin e aktivitetit tyre politike dhe publik. Sot jam njoftuar që ka dhe kandidat për kryetar apo president Partisë Lirisë, zoti Faik Basha, e përshëndes për shpirtin e garës, sepse këtu kam vllajin tim të madh Myslimi, që ka qenë në rekordmen, edhe ne këtë shpirtin e garës e kemi të lindur, sepse sa më të fort i kemi konkurentët, aq më të mirë bëhemi, apo jo? Më të fort bëhemi. Më të fort bëhemi, po. Faleminderit. Faleminderit. Sidomos Sarada, faleminderit. Përgatitja fizike. Faleminderit. Faleminderit. Edhe do fitojmë pa doping. Po tani do të fiksojmë.